75 vjetori martirizimit të priftërinjve katolik, atë Anton Harapi dhe atë Gjon Shllaku, është përkujtuar në katedralen Shën Pali në Tiranë. Shllaku pati angazhim të rëndësishëm nga aktualitetin e kohës, duke u përfshirë në debatet e asaj periudhe me qëllim emancipimin e shoqërisë shqiptare çathere. Zëri i Padër Anton Harapi djen ende i fortë, teksa me anëtimi letre shkruante. Tash sa kohë publiku shqiptar ka prit të dëgjojë një fjalë prej meje, megjithëse parashoh se do të kuptohem keq e do të komentohem ndoshta edhe më keq, duhet t'ia çoj në vend dëshirin. Duhet ta them fjalën time. Po vallë, çka të them, kurse me fjalë jemi ngi, a kemi ku ndo një pun të mbarë, pse sa për fjalë bukura nuk kemi ngusht as pak. Atë Vitor Demaj, drejtori botimeve franceskane, e tradoj figurën e tyre në aspektin filozofik, letrar dhe teologjik. Janë pjesë e shkrimeve të tyre, zhvillimi i shoqërisë shqiptare, por edhe themelimi i bashkëtesës, ndërmjet besimeve të ndryshme. Por në veprën e ti, e jep një rëndësi të posaçme rolit të arsyes, si element kryesor për organizimin e shoqërisë, dhe pikërisht edhe për mos të kaluar në extreme, dëshirë me citu një pjesë nga vepra e ti. Njëri është frymur i arsyeshëm, prandaj kupton nevojën që e ka për tjerë, të që tjerët kanë për të. Këtu themelohet parimi i filozofëve, se njëri është i shoqërueshëm prej natyre, që i vjen një nisi me thanë se kanë aty arsyeshme, lyp që ai të njohë relacionet që ka me tjerë, si rregullojë më së miri si e lyp arsyeja. Shkrimtari Anton Gojça e foli për vlerat artistike e estetike të librave Val mbi Val dhe Andra Pretashit. Është një shkrimtar që ja vlen të lexohet, që ja vlen të studiohet. Shkrimtari Anton Harapi ja paguën, të them kështu, haraçin politikanit Anton Harapi. E di se nuk është gjë e vogël thjesht antar regjencës, është e diskutueshme, është pak që kontroverse. Ky e ka shpjeguar prokuroria të hershme, gjykata të hershme e ka dënuar me pushkatim, por a duhet edhe ne tani ta pushkatojmë për së dyti krimtarinë Anton Harapit? Në këtë përvjetor vjen para lexuesit botimi i veprës së plotë i Padër Anton Harapit. Në vullimin e tretë dalin në dritë për herë të parë disa dorëshkrime, ku përfshihen konferenca, predikime e ushtrime shpirtënore. Po kështu u prezantua vepra e atë Gjon Shllakut, shqiptari frati Shqipnia. Për me përfundu edhe pra këtë përkujtimore, mjaft bukur për të dy franciskanëve. Të dy u përshkatuan nga sistemi komunist dhe ende nuk u janë gjetur varret.